Qytetor do të rriten pensionet për 20%. Sot kam kënaqësinë t'ju jap një lajm të mirë të gjithë pensionistëve. Duke filluar nga ky muaj, pra muaji tetor 2024, do të rrisim për 20% të gjitha pensionet si vijnë. Pensioni bazik i moshës, pensioni kontribut pagues i plot dhe parcial, pensioni aftësisë kufizuar për fëmijë dhe për të rritur, pensioni për personat e verbër, pensioni për personat paraplegjik dhe tetraplegjik, pensioni familjar, pensioni invalidor i punës dhe pensioni parakoshëm për punëtorët e Trepqes. Kryeministri ka treguar se rritje pensionesh do të ketë edhe për kategoritë e luftës, por nga muaji janar. Kjo për arsyen se për ndryshimin e këtyre pensioneve duhet të ndryshohet edhe tabela që është pjesë e ligjit si shtojtës. Ndërsa Ministri i Financave Hekuran Murati tha se ndikimi në buxhet i kësaj rritjeje do të jetë 100 milion euro shtesë. Ky ndryshim, pra duhet kemi parasysh që prek një numër prej 304.016 përfituesve. Pra janë 304.016 përfitues që do të ndikohen nga ky ndryshim apo kjo rritje, ndërkaq impakti tërësishëm buxhetor për tër vitin fiskal, pra parashihet të jetë në shumën prej 100 milion euro shtesë. Ky vendim i qeverisë është mirëpritur nga disa pensionistë. Mjaftueshme janë ape, tu, faleminderit, tu, që shumë mjaftueshme. 20-20, 10-10. Por ka prej tyre që vlerësojnë se kjo rritje nuk është e mjaftueshme. Po që ka për 20 euro, që ka me më për 20 euro? Po së bërë hajkare me gjithë 10, me gjithë smut, me gjithë